Erion Xhenjo është 19 vjeçari i cili është ekzekutuar teksa ka qenë duke pirë kafën në një lokal në Shkodër. Ai është vrarë me më shumë se 30 plumba nga persona ende të paidentifikuar. Këta të fundit kanë qenë duke lëvizur me motor dhe pas vrasjes e kanë ndjekur. Gjithashtu policia ka gjetur edhe armën me të cilën është ekzekutuar i riu. Mësohet se Xhenjo është i afërmi dy vëllezërve Shkëlqen dhe Sehar Xhenjos. Këta dy të fundit janë shpallur në kërkim për atentatin e regjistruar ndaj Taulant Pepajt. Ngjarja ndodhur në shkurt të vitit 2021. Pepaj po udhtonte me makinën e tij në lagjen Skënderbeg kur është goditur me breshëri plumbash nga një makinë tjetër në lëvizje, por fatmirësisht ka shpëtuar.